Ham falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, vazhdojmë të shoqërohemi me temën që ka të bënë me sjelljen, me karakterin e Muhammedit alayhi salam me të tjerët. Në gjumon e fundit kemi folë rreth sjelljes e pejgamberit alayhi salam me fëmijët, çfarë ka qenë ai me fëmijët. E inshallah sot dhe flasim për një kategori gjithashtu që nuk është as pak më pak e rëndësishme, e që ka të bën me atë që se cili prej nesh jemi në njërën apo pozitën tjetër, apo gjithmonë mund të themi se jemi të gjithë në të njëjtën gjendje dhe pozitë, e që të gjithë jemi fqinë të dikujnë. Sfare ka qenë pejgamberi alayhis salam pra me fqinjët, si është sjellë me fqiun apo me komshiun apo me kojshiun, edhe pse edhe fjala komshi disa po e kontestojnë edhe pse është në fjalorin e gjuhës tonë shqipe. Pra, çfarë ka qenë pejgamberi alayhis salam me kojshiun e tij? Çfarë ka qenë dhe çfarë sjellje ka pas me ta? Dhe çka ka porositë në të njëjtën kohë, po sidomos kur veç edhe është porositë edhe nga Allahu xhaleshanu përmes Xhibrilit, e që vërtet njofton Ebu Dherri radiallahu anhu, thot se në një nat kemi dalë, thot, me pejgamberin alayhissalam, jemi largu prak për i qytetit, dhe pejgamberin alayhissalam më porositi dhe më tha, mu ndalu o Ebu Dherr, edhe tha mos e kalo këtë pjesë, këtë vend, me një fjalë ku e porositi Ebu Dherrin. Thot edhe u largu pejgamberin alayhissalam në një pjesë, thot edhe e pashë se e takoj njërin, dhe u taku me një njeri dhe vazhdonte të bisedonte dhe u zgjatë, thot, biseda. Sa që kur u kthy pejgamberi alayhissalam e pyta, ja Rasulullah, u frigova, me një fjalë se çka ndodhi, apo se kush ke, edhe pejgamberi sa po e pyet, thot, a e pethët atë njeri, e pethët se kush ishte, thot, po e pash, ja Rasulullah, si hije, me një fjalë prej largët sy njeri, por me identifiku të ansisht jo, thot, ishte Gjibrili a.s. i cili erdhe dhe më porosit, thot, wa ma zale Gjibrilu ju usini bilgjari, hatta dhanëntu ennehu se ju arrethu, thot, vazhdojmë të me një fjalë të ma kujtue hakun e komshijut, të ma kujtu me një fjalë të drejten që e ka komshiu ndaj meje, sa që thët vazhdimisht duke ma kujtu, duke ma përsërit atë, thët sa u frigova në fund se mos po ma bën me një fjalë prej atyre që do të trashigojnë, mos po ma bën prej trashigimtarve, e që është fjale për evlat, për familjen e ngushtë. Pra, deri në këtë shkallë që është hadith në Sahihin e Buhariut të Muslimit, këtë hadith, pra pejgamberi sa po njofton se vërtet haku i komshiut nuk është gjithka e thjesht sa që na e marrën për fat të keq në këto kohra. E që ne e dim se vërtet se cili prej nesh jemi komshit të dikujt, edhe se cili prej nesh kemi dëshirë që komshiu yn me qenë vërtet i sjellshëm, i karakterëshëm, me qenë ai që na ka neve parasysh, por në të njëjtën kohë duhet mos me harru që të njëjtën e dëshiron edhe ai. Dhe prandaj ne e dim se vërtet është çështje tepër madhore për deri sa kemi të bëjmë se ka të bënë me çdo njeri, më shkurt me çdo shtëpi, dhe prandaj edhe është e udhës me qenë në nivel të karakterit edhe të moralit që duhet pas pra muslimani me të tjerët, e sidomos kur fjala për të tillët, e që vërtet pra siç po e shohim pejgamberin sa gati po thotë se më na u bë edhe prej trashëgimtarëve. Nëse është kjo gjendje, atëherë edhe ne e shohim realitetin që e kemi. Ton e dim se vërtet qalojmi shumë në këtë aspekt. Ton e dim se vërtet sot komshiu ka ardhë në situatë që nuk e një fare komshiun. E mos flasim që ti del ati në ndihmë, mos flasim që ti gjindet ati në rastin e smundjes, apo të evladit, apo tjetrit, që ti gjindet ati në rastin e skamjes, e problemeve, të lasheve, gjera këtu të cilat, në fakt, kjo që po porosit pejgamberi sam, po adhe nësa hadithe tjera, e që vërtet na flasin se kanë të bëjnë pra me një gjë madhore e të cilën duhet pas dë parasysh dhe musliman edhe muslimane. Po në këtë aspekt, pejgamberi ka porosit dhe ka thonë, men kane ju'minu billahi wal yawmil akhir, fel yukrim jarehu, apo në rivajetin tjetër, fel yuhsin ila jareh. Ai që beson në Allahun xhaleshanu dhe në ditën e gjykimit, thot leta nderan, leta respekton, ma shkurt pra fqiun e ti. Në tjetërin hadith, thot leti bën mirë, leti është pe atyre që është bamis ndaj fqiu të ti, ndaj komshiu të ti. Edhe sa e sa prej haditheve të tila që
vërtet kur e shofëm vetë si ka qenë pejgamberi sa me komshit, madje edhe kur ka pas bën edhe me jo besimtar, kur ka pas bën edhe me jahudiun që e ka pas prej komshive, e madje edhe i cili i ka bërë dëm në vazhdimësi. Madje llogaritet dhe transmetohet se ka qenë një njeri tepër do thot i pakulturuar edhe për çdo ditë të Zotit në mëngjes mbeturina që i kishte jahutë pejgamberi sa të shtëpia e tij, para derës së tij. Edhe këtë e dinte pejgamberi alislam. Me kalimin e kohës, një ditë prej ditëve po e shef pejgamberin sam, një ditë, dy, tri po kalojnë, s'ka mbeturina. Edhe habit të thotë çka ka ndodhur dhe pyet, edhe merr vesh se është smurë dhe qohet edhe shkon i troket edhe shkon e viziton. E viziton më shkurt pra vizitë e cila i jep atij ders pa i thon asnjë fjalë tjetër. Po me të cilën pra i tregon se çka do të thonë me qenë njëri i karakterëshëm, se çka është karakteri, çka është morali islam, e mos lasëm për moralin pejgamberik. Pra janë gjëra këto të cilat i kanë marrë parasysh edhe sahabët. Po në të njëjtën kohë vetë pejgamberi son duke pas parasysh se edhe kur fjala e gjërave që kanë bënë me ushqime, me gjëra që në të kaluën kanë qenë shumë më problem, ndoshta sot na pak nuk i kemi dhe aq, edhe pse një masë kemi siç e dim, vërtet jo në gjendje të lehtë, edhe në aspektin e fukarallëkut e skamjes së kështu me radhë. Por ka qenë traditë edhe pejgamberi son kurdo që ka prerë ndonjë mish e kështu me radhë, nuk e ka harruar kur komshiun e vet, edhe madje kur fjala e komshiut jahudi e që vazhdimisht këtë edhe ka pasu edhe Ibni Omeri, që ka thonë Abdullah Ibni Omeri radiallahu anhu, i porosit të vazhdimisht familjen e ti, kur dëherë që prejshin do një dele, kështu me radhë, edhe me ju dërgu edhe komshiu të ti jehudi. E kënë njeri, bat, edhe fëmija e ti, djemët e ti, një ditë prej ditëve edhe madje i thonë, na kello, thonë edhe me këtë komshi, i thonë Abdullah Ibni Omerit. Por Abdullah ibn Omeri ja u kujton këtë hadith parin që e ceka që thotë e kam dëgju pejgamberin alajhissalam duke thonë se Gjibrili vazhdon të më porositte me hakun e komshiut derisa u frigova se do të më bën prej trashëgimtarëve. Thotë prandaj kur e ka njeri edhe muslimani kur e ka parasysh këtë porositje pejgamberit alajhissalam, atëherë duhet ta dinë që siç edhe dihet në fikun islam, madje çështja e komshiut tek ne llogaritet deri në 40 shtëpi. Edhe pse tash ndoshta ndërtesa e kështu me radhë, por deri në 40 shtëpi, llogaritet se i kemi komshi. Edhe pse edhe ai 41 e ka të drejtën e vet, edhe ai ka hak ndaj neve, edhe ndaj ti duhet na cilëmi mirë, por megjithatë, kur fjalat e hakut që e kemi radhë pra komshiut, është madje kanë thonë dietar deri në 3 lloje. Haku i komshiut që eventualisht e kemi edhe të afërmtonin, e kemi edhe prej fesë tonë, pra edhe njëtën kohë si hak i kojshisë. Po është i dyti që vërtet ndoshta nuk e kemi fare të akrabosh, që thomë ne, të fare së të fisit, por është prej muslimanve. është edhe lojë tretë, pra që është pra pe jo muslimanve, por është komshi. Të gjitha këto tri loje, pra kanë haqet të caktuarat të cilat duhet mos me i harru çdo musliman e muslimane, edhe me qenë në nivel pra të sjellës edhe të karakterit që duhet pas çdo musliman e muslimane. Madje në këtë aspekt, pejgamberi alajhissalam e kanë njoftuar një rast, sahabët po e njoftojnë për një grua se pas ka qenë e dallune. Kur fjala për namazin e saj, mazje namaz late, për agjerimin nafile kështu me radhë. Por thonë, ja Rasulullah, është prej atyre që i bën dëm shumë komshiu. Është prej atyre që pra nuk e respektonë dhe madje e dëmtonë, e përfolë, e gibet, e gjerake. Thotë hi e finar, thotë ajo do tjetë në zjarë. Edhe pse me namaz, jo vetëm farze, po madje edhe me namaz na file, e namaz nate, madje edhe agjerim na file, e kështu me radhë. Por këtu kjo edhe neve në sjeldete, ajo që ne e dim se Allahu Gjeleshanu po ne e përshkruunë dhe po e definan namazin. Inna salate tenha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Vërtet namazi që është namaz, sejdëja që është sejdë, po thot Allahu xhërshanu, ajo të ndalon, ajo të privon, të mbron nga të këqijat, nga thashë themet, nga punët e ligat dyta. Nëse namazi jon nuk është neve duke na ndal nga thashë themet, nëse nuk është duke na ndal nga gibeti, nëse nuk është duke na ndal nga dëmtimi i komshiut e kështu me radhë, nëse nuk është duke na ndal nga ajo që tën kohën të rrim në dritare dhe të shiqojmë të shtëpia e komshiut, e gjëra këto të cilat na e dim që jo të pak ti kemi të tillët. Vërtet njohim njerëz që tën kohën vetëm dërtin e tjerëve bojnë.
kesh qenë për aspektin pozitiv, se duhet me barë dertin një një tjetët, a? La ju uminu ahadukum, hatta ju hibbe li akhihi, ma ju hibbu li nefsi. Nuk ka besu askush me besim të plot, po e përhanu samë, deri sa mos të jadon laot të vetë, atë që jadon vetës. E mja dash laot, atë që jadon vetës, duhet mu interesu për te. Po, duhet mu interesu, duhet mu dertue, me pyte, me vizitue, shtu me radhë. Por jo me spionu me e qujtë ashtu, jo me e dëmtu ato, jo me e qitë pozit keqe, sepse njerëz jemi dhe prandaj muslimanët janë ata të cilët mundohen me qenë shumë vëmendshëm në këto aspekte. Jo të nën stop vetëm duke interesu se çka pruni, çka boni, çka shtini në shtëpi, çka doli, çka kush jerd, kush i shkoi, gjëra këto të cilat i kemi disa të smut, që vërtet vetëm me këto mirën për fat të keq. Edhe nuk mujnë pa ushqyer me këtë ushqim. Prandaj le ta kemi parasysh se këto janë prej gjërave të ndaluara në Islam. E që nuk guxojna kursesi të hot neve me rande to, edhe për atë edhe pejgamberi son tjetër në hadith po ashtu ka thonë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara." Kush beson në Allahun edhe në ditën e gjykimit, kursesi mos ta shqetëson, mos ta dëmton komshin e tij. Mos ta shqetëson me asnjë mënyrë, me asnjë sjellje, me asnjë karakter që atë eventualisht e pengon edhe e dëmton. Por letë mundohet me qenë gjithmonë ai që pra e ka parasysh aspektin e përkrahjes, e ndihmesis, e selamit, e aspektit të këtyre gjithat cilat mendoj se vërtet ishtë dasht me qenë normale edhe me qenë prezente të se cili prej nesh, e jo me ndohet dhe kunder të eksaj, e që po ashtu edhe kura fjala për aspektin e ushqimit e gjera këto drejt për zdrejti e budherin pejgamberin sa një rast e përosit dhe i thot, i dha të bëhte merakaten fe ekthir min ma iha, wa te ahet gjarek. Thot, ja, o e budherë, kur të shef se, me një fjallë, është duke zi, diska, duke përgadit një gjellë, që është ujtë meraka një gjellë prej perimeve. Thot, shtoja pak ujtë, edhe mos kohët bashkë kvalitet, që themi ne, thot, shtoja pak edhe pak ma shumë ujtë, thot, e mos i harro, thot, e komshit e tu, edhe shka, ofreju diska nga jo gjellë, nga i ushqim, edhe komshive të tu të cilët ndoshta kanë fmi, e cilët edhe kanë mundësi të lakmojnë, e që ndoshta nuk e kanë gjendje, nuk e kanë mundësin, e kështu me radhë. Krejt janë këto shembuj e shembuj të cilët na flasin, pra se vërtet ish dasht se cili prej nesh me pas parasysh se kura fjala e aspektit e hakut komshijut është një hak i qëndrun në Islam, një hak që duhet vërtet pas parasysh se cili prej nesh, e nëse nuk jemi në gjendje me përkrahë me ndihmu, se paku mos të jemi prej atyre që e shqetsojmë, s'paku mos të jemi prej atyre që vërtet a i gjithmon është në siklet, e që në të rejten ko pejgamberi sa në tjetër në hadith ka thonë la yu'minu billahi wallahi tri herë e përsërit la yu'minu billahi men la ya'minu jaru bawa'iqa, tri herë betohet pejgamberi sa wallahi nuk ka besu askush derisa komshiu i tij nuk është i sigurt me fjalën nga dëmet e tij, nga dëmtimi prej ti komshi duke e pas, ai gjithmonë në zavall, gjithmonë ai duke prit dëm prej teje, gjithmonë duke ndaj dohet në stres, që thomi ne i këtili mos të mbashton veten se ka besu në Allahun Gjeleshanu dhe në ditën e gjykimit. Wallahi, tri herë po betohet pejgamberi sam se i tili nuk ka besu përderi sa komshiu i ti në vazhdimësi, pra është në stres se kur për i vjen dami për i komshiu të ti. Kur për i vjen dami dhe hatë prej, ati që e ka mas ofërti. E që në fakt, ne e dim se sa prej neve e kemi komshiu në matë ofërt se babën ton, se nanën ton, se vlaun ton, se motrën ton, sepse ndoshta qka ashtu ka dash Zoti, edhe që nështë ana ti kemi prinën e babën e nanën e dikush vlaun e motrën e sen me kilometrat të tëra, por komshiu në ka të parë, në ka ofërt. Në kuptimin edhe të kilometrashës me e qujtë ashtu. Pra e ka matë ofërt se sa vetë familjen e ti, edhe matë nga të se sa prindë të ti. Pra ndaj duhet me ditë se kjo i ka edhe obligimet e veta, kjo i ka edhe haqet e veta. E lusë Allahun Gjeleshanu pra me nabërë për atyre që vërtet pra me i njofë të aspekte e që e di se nuk jënë që i ndëgjani për të parën herë, por në të njëjtën kohë me stolis karakterin tonë, me atë karakter që e ka pas pejgamberi sa, me atë karakter që në ka porosit, me atë karakter që edhe e kanë trashigu pro sahabët edhe gjeneratat e para, por ja se vërtet në këtë kohë ndoshta paka shumë edhe në janë dridhë disa prej parimeve, disa prej regullave, disa prej karaktereve të cilat kemi nevoj vërtet me i njoft, me i rinjoft, po edhe me i rizbatu, inshalla, në jetën të përdeshme. E kulu ka u lehada, wa staghfirullah li wa lakum, fa staghfiruhu.